Isaia, kapitulli 55. O ju të gjithë që keni etje, ejani të kujrat, dhe ju që nuk keni para, ejani, blini dhe hani. Ejani, blini pa para dhe pa paguar verë dhe qumësht. Se shpenzoni para për atë që nuk është bukë dhe fryti mundit tuaj, për atë që nuk të ngopë? Dëgjoni me kujdes dhe do të hani atë që është e mirë, dhe shpirti juaj do të shijojë ushqime të shishme. Vini veshin dhe ejani të kunë, dëgjoni dhe shpirti juaj do të jetoj. Dhe unë do të bëj me ju një beslidhje të përjetshme, si pas i të qëndrueshëm që i premtova Davidit. Ja, unë ja dhashti dëshmitar popujve, si princ dhe komandant të popujve. Ja, ti do të therrasësh një komb që nuk e nje, dhe një komb që nuk të nje. Do të vrapoj të ti, për shkak të Zotit, Perëndisë tënd dhe të shenjtit të Izraelit, sepse ai të ka përlëvduar. Kërkoni Zotin ndërsa mund të gjendet, e thirrni ndërsa është afër. I pabesi le ta lërë rrugën e tij dhe njeriu i padrejt mendimet e tij, dhe le të kthehet te Zoti që të ketë dëmshuri për të, te Perëndia ynë që fal bujarisht. Duke qenë se mendimet e mia nuk janë mendimet tuaja, dhe as rrugët tuaja nuk janë rrugët e mia, thot Zoti. Ashtu si qetë janë më të lartë se toka, kështu edhe rrugët e mia janë më të larta se rrugët tuaja, dhe mendimet e mia janë më të larta se mendimet tuaja. Ashtu si shiu dhe bora zbresin nga qielli dhe nuk thërën prapa pa ujitur tokën, pa e bërë pjellore, pa bërë që të mbi në mënyrë që ai që do të mbjellë të marrë farën dhe të siguroj bukën për të ngrënë, kështu do të jetë fjala ime e dal nga goja ime. Ajo nuk do të më kthehet bosh mua, pa kryer atë që dëshiroj dhe pa realizuar plotësisht atë për të cilën e dërgova. Sepse ju do të niseni me gëzim dhe do t'ju kthej në paqe. Male dhe kodra do të shpërthejnë në britma gëzimi për para jush, dhe tërë drurët e fushave do të duar trokasin. Në vend të ferrave do të rritet selvia, në vend të hithrave do të rritet mërsina. Kjo do të jetë për Zotin një titull lavdije, një shenjë e përjetshme që nuk do të shkatërrohet.